Pas një pauze të gjatë, grupët e punës të partive politike sot janë takuar sërish për të biseduar rreth çështjeve të hapura, siç janë metodologjia e pastrimit të listave zgjedhore dhe ligji për media. Ndërmjetësi Peter Van Hout e shpreson se punët do të ecin më mirë se më parë. Ai tha se shpreson që të arrihet marrëveshje, përderisa palët bisedojnë dhe nuk zihen. I pyetur se përse u desh kaq kohë që të vazhdojnë bisedimet, Van Hout e thot se disa personave ju duhet më shumë kohë që të kuptojnë se nevojitet ndryshime. Nuk është e lehtë për disa persona që të kuptojnë se ndryshimet janë të nevojshme, siç janë të kërkuara dhe nga Komisioni Evropian dhe Unioni Evropian, dhe duhet të pranojmë dhe të zbatojmë këto ndryshime në mënyrë më të mirë. Jemi duke punuar në këtë drejtim. Komisioni Shtetëror Zgjedhor është duke punuar shumë në këtë drejtim. Janë duke diskutuar afatet dhe mënyrat se si të pastrohet lista zgjedhore. Jam i bindur se në një pikë do kemi zgjedhje të drejta. Ndërmjetësi Van Hout komentoi edhe zgjedhjen e fundit të sekretarit të përgjithshëm të KSZ-s, duke mohuar zërat e partive politike se ka pasur marrëveshje që sekretari përgjithshëm i këtij komisioni të jetë shqiptar. Marrëveshja ka qenë që për këtë çështje të vendos Komisioni Shtetëror Zgjedhor. Van Hout shpreson se që sot do të mbyllen të dy çështjet për të cilat do të diskutohet, ajo për pastrimin e listave zgjedhore dhe për ligjin e media, që ti mundsohet komisionarit Hunt të bisedoj me kryerët e partive për çështje më të rëndësishme.